E pra miqë të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tutje të shoqërohojni me ne. Do të kalojmë tani në rubrikën e radhës, pra rubrikën më kulminante gjatë gjithë emisionit dhe rubrikën tuaj të preferuar. Do të flasim për rubrikën me të ftuarin. Konkretisht tema, domethënë që do të diskutojmë sot, unë e theksova edhe më herët, domethënë është një temë pak më ndryshe nga ditën e djeshme, siç folëm për temat politike dhe temat e mjekësisë, sot do të diskutojmë për arsimin. Është një temë e bukur që ja vlen të zhvillohet, një temë që ja vlen të rrehet pak më mirë. Në fakt është një thënie e vjetër që thuhet, nëse doni ta luftoni një popull, atëherë shkatrojeni arsimin e tij. Kjo tregon që arsimi është gjëja më e shtrenjtë dhe më e shenjtë që ka një popull, dhe sesa ne domethënë si profesionistë këtij drejtimi e zhvillojmë në përgjithësi këtë, ja vlen të diskutohet se ku jemi në fakt me arsimin në vendin tonë dhe për shumë çështje që kanë të bëjnë me arsimin në vend. Do të flasim me një personalitet që sot e kemi të ftuar në emision, i cili shumë vite ja ka kushtuar arsimit në vendin tonë. Është momentalisht drejtori i shkollës fillore në Tearc, është privilegj dhe kënaqësi që në ambientet e televizionit Koha, e konkretisht në emisionin tim të pasmëngjesit të kemi të ftuar drejtorin Latif Ismaili. Përshëndetje drejtor, mirë se na erdhët. Mirë se u gjetë. Do të flasim për çështjet që kanë të bëjnë me arsimin, që e theksuam më herët, por fillimisht e kemi si tradicionale në emision, në më thanë si zakon, si shprehi e emisionit ton, që personalitetet apo protagonistët e ftuar na flasin pak në lidhje me biografinë, do të thënë që ata e kanë ku kanë punuar, ku kanë studiuar, vitet studimore, ndoshta do t'ju rikthejmë pak në kohën e studimeve me nostalgji që i kujtoni me siguri, dhe për afërsisht do të thënë disa fjalë në lidhje me biografinë tuaj. Faleminderit Arjana, faleminderit për ftesën. Njëherë përshëndes edhe stafin menaxhues të kësaj shtëpie informative, e cila me të vërtet dan kohë për gjitha veprimtarit dhe me sa i përcjell edhe unë me familjen time, ka tema mjaft interesante, e posaçërisht edhe këto emisione që ju udhëheqni, lanë mbresa, japin informata për jetën e përditshme, në për familje, në shoqëri dhe më gjerë. Edhe pse për këtë shtëpi informative dhe shëquesit e kësaj shtëpi informative jam mjaft i njohur, pasi që kam qenë shpeshherë prezent në këtë shtëpi, dhe kam respekt që edhe sot ju do ju kemë para si bashkëfolëse dhe udhëheqëse të emisionit, ku do debatojmë për tema interesante. Jam Latif Ismaili, i lindur në Tearc, jetoj në Tearc. Kam mbaru pas shkollës fillore në Tearc, shkollën normale në Prishtinë, pastaj studimet nga ekonomia po ashtu në Prishtinë. Dhe dikund vitet e 80-ta kthehem me punë në Kodrën e Diellit, që ishte një si punuese e Jugokromit të Jugonovsës. Aty kam qëndruar plot 13 vjet dhe dikund pas viteve në 96 me hapjen e shkollës mesme ekonomike në Tetovë, jam kuadër i parë si profesor i lëndëve ekonomike në atë shkollë. Aty pastaj vazhdoj, edhe pse me shpesh në bisedat lira tham unë jam mësues, dhe gjithmonë mësuesia më flinte, kisha dëshirë, kështu që edhe pleqë të thujnë atë çka e duash ta çon edhe Zoti, mu përsëri dhe Zoti që të më kthen në arsim. Vitin 96, me hapjen e shkollës ekonomike, u pranova si profesor i lëndëve ekonomike, dhe dikund deri në vitin 2001, prej 2002-shit, kam qenë edhe si drejtor i shkollës ekonomike, 8 shtatori në Tetovë, cilin institucion me mjaft mund sakrifica, bashkë me bashkëpunëtorët e mi, e prum në një institucion me emër, një institucion që lam bresa, la shenja në komunën e Tetovës dhe Magjër. Dhe pas disa paregullësive, mos marveshje do t'i quja të vogla që ndodhen, ndodhi e që ndodhi dhe unë mora ditarin si profesor përsëri në shkollën ekonomike. Kështu që përvoja ime si udhëheqës është mjaft e bujshme, është mjaft me përvoj dhe kemi pas suksese. Po ashtu edhe në Kodrën e Diellit kam qenë si drejtori i hotelit, do me thënë kam pas problemet e menajgjmentit, si menajgjer kryesor i një nga hotelet, ku kemi të regu rezultate. Dhe tani, për tani, nga janari i vitit 2016, kuvendi komunal, apo këshilli komunës e Tearcës, më emëroj si drejtor në shkollën fillore në Tearc. Të shkurtimisht.
Po, do me thënë falenderit për këto njohuri, profesor, në fakt, është, do me thënë, ju rastisht e theksova më herët që shumë vite ja keni dhënë arsimit. Ndërkaj, do doja të ndalem tani tek puna aktuale që ju e kryeni, do me thënë, si drejtori i shkollës, së të artës, në fakt. Nga inspektorati për arsim, shkolla të artës, para pak kohësh u shpallë si, të thoja, me keqardhje shkolla me një shifër shumë të dobët. Ndërkaj, që kjo ka qenë edhe një ndër arsyet kryesore pse ju jeni emëruar edhe drejtor. Mund na flisni pak diçka më tepër në këtë drejtim? Po, Arjana, fatkesisht, gjatë viti 2015, me evaluimin integral që ka realizu inspektoriati arsimor, shkollet e artës është vlerësume në notë mjaftë të dobët, po përveç notës të dobët, shkolla u ishte sankcionuar edhe me lëndë gjyqësore, për të cilat ndoshta do flasim pak më vonë. Dhe isha në hamendje çfarë të bëjmë, edhe pse kishte kërkesë nga këshilli i prindve, po edhe nga këshilli komunal, nga dashamirë të arsimit në të ardhës, se duhet të bëjmë diçka ne si intelektual të nxjerrim vatër arsimore nga një krizë e thellë, do thuisha. E them këtë me plot përgjegjësi, sepse shkolla e ardhës ka qenë vatër arsimore e të regionit. Aty nga jo shkollë ka ndalë shumë kuadro, që sot i kemi profesor, inxhinier, mjek, e ku ta di unë, të suksesshëm, dhe të merë epitetin për një kohë shumë të shkurt, do të thosha, të merë epitetin e një shkolle më të dobët. Kjo ndoshta ishte edhe arsyeja, e thash edhe njëherë, unë kam dashamir, kam shok në teatrës që e bisedojshim se si ta ndihmojmë këtë vatër arsimore, dhe ja mu besua mu, dhe normalisht, ai besim që mu dha, për mua ishte edhe një obligim, jo privilegj, i vetëdijshëm se do ballafaqohem me një institucion që viteve fundit ka pas mjaft stagnime edhe në procesin arsimor, edhe në infrastruktur, me një fjalë, një shkollë në pakujdesi dhe normalisht një punë e pakujdesshme çon në rezultate negative. Fatkesisht, inspektoriati arsimor e kishte konstatu këtë gjendje, më vjen keq që do ta përmend, duke fillu nga menaxhmenti, nga drejtori, po deri te punëtorët teknik, të cilët me sa e di unë, edhe pse shof, tani për tani shof aty, kam njërës të pregaditëm, por pse ka ndodhë ashtu, kishte ndodhur dhe ne erdhëm në një shkall, apo do thusha buz greminës që të rezikoj shkolla dhe të mbylli. Këtë banorët e të arsës e din e kanë të kjarë dhe unë do thusha shumica e kam prit dhe shumë mirë më kam prit që unë dëvinja ty dhe të bëjmë. Por unë gjithmonë e thamë, Arjana, unë nuk mund të bëj vetë aty asgjë, pa ndihmën e këshillit të prindve, pa ndihmën e këshillit arsimor, po të edhe atyre punëtorve teknik. Kështu që aty u desht një njëri, ndoshta unë kam qenë ai më i qelluari, por nuk do thosë se vetëm unë jam, mund të ketë edhe më të mirë se unë, që të filloj me atë rindërtimin e raporteve mbrenda shkollës. Është e vërtet se ardhja ime aty më obligoj bashkë me menaxhmentin e shkollës, sidomos me pedagogun dhe sekretarin e shkollës, bën planin, po ashtu edhe me këshillin arsimor, bën planin se si të qasemi edhe një kontrole tjetër, një vlerësimi tjetër, por atë vlerësim ne e kemi edhe obligim ligjor të bëjmë vlerësim intern, dhe atë e bëm, ku rezultatet ishin me dëvërtet të mira. E pas këti vlerësimi intern, unë jam tani i pregaditun bashkë me stafin tim, por edhe këshillin arsimor, me thënë me gjithë të punësuari që të presim edhe një evaluim tjetër integral, mirë po në basë të regullave ligjore, ajo bëhet në gjithë 3 vjetë, kështu që kemi kohë edhe 1 vjetë e gjysë, 2 vjetë, ishala do të bëjmë edhe një vlerësim të tilë dhe të shofim se gjanat me dëvërtet i kemi këthuj në vendin ku duhet. Edhe pse kemi punu, por duhet ende të punohet. Të punohet, pa. Fakt, drejtor, përmendët çështjen e stagnimit dhe këtë notën e dobët që ka marrë shkolla. Si pas jush, cilët janë faktorët, me qenë se disa edhe i përmendëm që kanë sjellë në këtë gjendje këtë shkollë? Pa shif, në njerë, do të them haptazi, është një keq menaxhim me shkollën. Një keq menaxhim me që përmenda gjatë biografisë time, përveç që jam normalist apo mësus,
pata fatit të mbaroj edhe studimet nga ekonomia, ku problemet e menaxhmentit i kemi studiu mjaft gjerë. Dhe tash nëse një segment në shkollë nuk funksionon, ajo do përcillet në segmente tjera. Rasti konkret është ajo prishja e raporteve ndërnjerëzore, ndër kolegiale, ndër nacionale, pa edhe ndërfetare, kanë diku mjaft. Persona që kanë qenë aty, unë tash i takoj, ato janë sot punëtor të mi, dhe me i farë mënyre e pranojnë edhe gabimin fajnë, kushtimisht fajnë, gabime që kanë bënë në menaxhment, por menaxhmenti udhëheqja nuk duron shumë gabime. Duron përmisime, por gabime jo. Nëse njerë gabohet, dytën herë, mos të gabohet. Në këtë vatër arsimore, Arjana kishin ndodhë kështu lëshime nga anë e menaxhmentit, për cilën edhe shkolla, përveç që është vlerësu me notë të dobët, është sankcionu edhe penalisht. Kështu që kemi lëndë gjyqësore, dikund janë 5 në numër nëse nuk i gaboj, ku aty kryesisht akuzohet menaxhmenti, drejtori i shkollës, pse i ka bo ato lëshime, është e ti të japë ndonjëherë të përgjigjet, mirë po tash pasojat si duket i kam unë. Dhe besoni ma zhdasht përveç punve, përveç aktivitetet që unë i parashifsha në programin tim të nxjerrjes kësaj shkolle nga kriza, mu më dash të merrem edhe me punën tjetër, eliminimin, apo me një farë mënyre këthyrjen mbrapat aty në lëndve që mos të na dënohet shkolla. Pasi që dënimet nga ana inspektoriatit, nga ana e gjyqit, normalisht janë të mëdha, mirë po gjetëm mirë kuptim nga ana inspektoriatit se ato gjana do t'i eliminojmë dhe unë kam bindjen se i kemi eliminu, nuk është ende mirë, unë nuk mund të kënaqem, më presin edhe shumë punë, jo vetëm mu, por ja, edhe nga kjo shtëpi informative do bëj apel edhe të punësuarit, edhe të këshilli prindve, që të vinë shkolla është e hapur, unë dua ta kthej atë shkollë që ka qenë para disa viteve, unë dua të kthej emrin asaj shkolle për cilët i tërë regioni është mburë, kështu që përsëri e tham, unë vetë nuk do mund ta bëj atë. Dhe kam besim të plot në këto njerëz, ata edhe vetë tani e shprehin, ndoshta te unë kanë gjetë një njeri që do t'i kuptoj, do t'i vendosim ato raporte të shëndosha, dhe më pëlqeu dita e pardieshme ku e mbajtëm edhe mbledhjen e këshillit arsimor, ku unë raportova për punë që jam bërë në shkollë. Ndoshta një atë emisioni do t'i përmendim, dhe ata vetë e shofin, do me thënë janë gjana që duken, jo lavdata, jo fjalë boshe, asnjëherë nuk e kam pas një jetë marak të flasë për të fjalë të mëdha dhe jo vepra. Ata veprat i panë dhe normalisht unë si me busqeshje, kështu thamë, tani ju jeni në potek, do me thënë nga ta kërkoj që nga një shtatori do t'jenë më të pregaditun, ora do jetë më e gjallë, më dinamike, mos të ketë munges në punë, mos të ketë munges të nxënësve. Do me thënë, janë disa segmente ku bashkë me menaxhmentin tjetër të shkollës do t'i kanalizojmë në rrugë të drejtë, dhe normalisht suksesi nuk do na mungoj. Po, drejtori, përmendëm çështjen e veprave. Në fakt, pasi që sot është edhe ditëlindja e Gonxhe Bojaxhiu, do doja të theksoja edhe një thënie të saj që ka thënë, nuk mund ne të bëjmë gjëra të mëdha, por gjëra të vogla me dashuri të madhe. Kështu që cilët janë disa nga këto reforma, të cilët janë bërë në shkollë tani siç ju e udhëhiqni, domethënë. Ariana, shumë bukur e tha, që të bësh gjëra të mëdha, normalisht duhen edhe investime më të mëdha, duhen mjete financiare. Unë, fatkesisht, komunat rurale e kanë këtë problem. Unë nuk mund të kërkoj diçka nga komunat e të Arsës ku nuk ka mundësi të ndimon. Mirë por në mundësit e saja, edhe komuna ka çfaqë interesimin e saj të na përkra. Mirë por, përsëri, janë disa punë që unë kam bëhë me këshillin e prindve, kam bëhë me bashkëshatarët tonë, kam bëhë me biznismenët, të cilët ka një elan, ka një dëshirë që të ndimon. Unë në këtë shkollë kam marrë dikun me 4 janar 2016-ës dhe vizita ime me të vërtet ishte, të them, u trishtova. Ishte një gjendje që nuk mundësha ta pranoj asnjëherë se ka ndodhur ajo gjendje në atë shkollë, edhe pse ne jemi të Teartës, Ariana, por se në Teartës e kemi gjendjen me shkollën në atë shkallë, unë nuk kam besu. Kështu që më dashtë me të vërtet të bëj një plan të mirë, të aktiviteteve, investive në shkollë,
e them aktivitete investive duke llogarit në investimet e bashkëshatarëve ton, e prindëve ton, kështu që gjetëm një mirë kuptim. Unë do ta përmendi dhe do t'i lavdroj dhe do ju falemderohem. Për shembull, kemi në një klasë që është klasë elite që e kanë punu mbrenda vet prindët. Normalisht unë i kam përkrah, por nuk kam të drejt morale të kërkoj mjete, nuk kam të drejt, mirë po kemi të drejt që të punojmë bashkarisht me prindet për kushte sa më të mirat atyre fëmive. Dhe me vërtet, një klasë e tillë, unë edhe kujdestarët e klasëve do t'i falenderoj që na e përkrahan edhe e nxitëshin këtë ide, dhe me të vërtet është bërë një klasë shumë e bukur, ndoshta do kemi kohë, do kemi rast që ta inqizojmë do njerë edhe nga televizioni juaj, dhe do shifni se po të duan prindërit, mund të bëjnë shmos. A unë gjithmoni do t'i përkraj prindët, dhe kam thënë edhe e thamë sot, publikisht se ne shkaku i aty në fëmijëve, do me thënë shkaku i aty në prindëve jemi në punë, dhe ne do të tentojmë shmos të bëjmë kushtet kemi. Normalisht, kishte edhe zërat të tila se duhet ta bëj komuna, duhet ta bëj ministria, por ja, në mundësit e tyre, ato nuk i kanë bërë. Dhe nuk mund, Arjana, për shembull, komuna të hek lakështin nga shkolla e teatrës. Nuk mund ministria të eliminon ato thyrje që kanë ndodhë mbrenda për mbrenda shkollës teatrës. Ate duhet të bëj menageri bashkë me menagementin. Dhe punë shumë e rëndësishme është eliminimi i lakështis të cilën e arritëm, duke fillu nga janari dhe tani nga kam bete edhe një piesë e përpar me objektit, ku edhe aty mendoj të punojmë bashkë me prindet, bashkë me disa kompani private, dhe definitivisht podrumi mos të quhet më podrum, po të quhet kat ideal për mësimbaqje. Dhe ashtu e pranuan edhe kolegët e mi par dje kur ishin në mbledhjen e Këshillit Arsimor, ku me të vërtet ndihet një kënaqësi, ndihet një freski nat kat, kështu që a dëshira ime është të gjitha katet të jenë ashtu të freska, të ketë ambient, të ketë një klim, jo vetëm për të punësuarit, por para se gjithash për ata fëmi. Pa, të më thënë që do të mësojnë aty. Ashtu. E tani në vazhdim, kemi pa edhe një kabinet shumë bukur të informatikës, ndoshta kabinet me cilin mund të mburemi në nivel të komunës, jo vetëm në Tearsë, po edhe në komunë të Tovës. Kabineti kompletum, ku kam arsimtar të pregaditur, me kompjuter, me gjithat sistemin e teknologjisë informative, shfrytëzohet nga më tepër lëndë, jo vetëm nga lënda informatikës. E pastaj, kemi shku edhe ma andej duke mbajt llogari, sidomos në higjienën e nyjeve sanitare, korridoreve, ma për klasët, mos të flasë aty. Më kanë kuptu edhe shërbimi teknik se nuk do kemë aty më shirë nëse gjenjë klasën e papastrumi, nëse atërë do kemë probleme, sincerisht. Këto i kemi bisedu gjatë tër vitit. Është pak e çuditshme, ndoshta këtë vit për herë të parë ato kanë shfrytzu shumë pak ditë lira, përveç pushimit të rregull që ligjërisht u takon, ditë tjera nuk kanë shfrytzu. Mirë po, gjithmonë deklarata ime ka qenë se t'i bëni punët si duhet, nuk do na grumbullojnë, kështu që do kemi ditë për të shfrytzu. Dhe është jam tip, ndoshta kam atë aftësi menaxheriale që nëse punëtori nuk u mduhet për moment, unë nuk do ta thrirë edhe në punë, do t'i jap një ditë lirë, dy ditë lirë, por kur do kem nevojë unë për atë punëtor, ata më tani e din, janë të vetëdijshëm, ama është e shtunë e dill, ato do i përgjigjen ftesës. Me një farë mënyre, ne nuk jemi si në përgjithësi çështjet, se tani kam të drejt, Arjana, të bëj krahasimin e veprimtarive arsimore dhe veprimtarive tjera, ku kam udhëheq veprimtari tjera. Në arsim nuk tolerohen disa punë, se kemi punë me materie gjallë. Isha drejtor në kodrën e diellit dhe për nënshkrime, për hartim të ndonjë kërkese, ndonjë dokument, nëse nuk e bëj sot, do ta bëj nesër. Në arsim jo. Në arsim sot për sot, arsimtari duhet del para fëmijëve. Duhet del me një program, duhet t'i përgatit ato fëmijë, se ardhmëria jonë janë ata. Dhe kështu, Arjana, unë ma shkur t'i rash, jam punë që ndoshta shumë shpet mund t'i thuash me gojë, por besoni 8 muaj më kanë marrë kohë. Ja, vlen ta përmendi edhe regullimi i një pjesë të fushës sportive,
ku kemi probleme në realizimin e orëve nga edukata fizike, kemi probleme. Sala nuk i plotson kushtet, terenet e hapura sportive nuk i plotsojnë kushtet, por në atë gjendje që janë, më zhdasht mendimin e njerëzve që i përmenda të bëjmë disa investime që duken dhe me siguri të arsalit i shofin. Po, me siguri, ajo edhe shihet është e qartë. Vakt, drejtor, javën e arshme, dhe me thënë, startojmë me vitin e ri shkollor. Sa është përgatitur shkolla për të startuar me një vit të ri shkollor, janë furnizuar me literatur të nevojshme? E po, kështu tash në aspektin teknik, shkollat, jo vetëm shkollat e arsë, unë besoj se edhe shkollat tjera në komunën të arsë, si janë të përgatitura, ta fillojmë vitin shkollor. Problemi me furnizimin me literatur është diskutabile. Ne fatkeqësisht do ta përmendi, ne e mbaruam vitin shkollor 2015-2016, para mendoni, dikund në maj të 2016-ës na vishin ende libra, por jo aq sa kërkojshim. Inshallah e don Zoti që këtë vit mos na përsëritet një gjë e tillë. Inshallah para se të fillojmë ose do ta quaj java e parë e shtatorit të jetë të furnizohemi, por si duket me këtë aktivitet ne kemi probleme. Shkolla i ka bërë përgatitjet, me sa më informoi edhe pedagogu i shkollës, gjitha lëndët ku na kanë munguar librat, gjitha ato libra që janë kthyë, që për mua është nuk mund ta pranoj një sistem të tillë të furnizimit me libra. Kërkesat i kemi bërë, se shpesh ndëgjojmë nga ana e Ministrisë Arsimit se drejtorët janë fajtorë se nuk bëjnë me kohë kërkesat. Mbesoni, në çdo moment jemi një gjendje atë ta vërtetojmë. Këtu nuk ka vend për politikë. Këtu është do i marrim libra apo nuk i marrim, do na i sjellin apo nuk i sjellin. Jo tash të kërkojmë fajin. Fajtori, ne të e gjetë në fajtorin, do na humbin nxënësit. Kjo është e tëra. Për këtë çështje, po. Në fakt, se tani do doja pak të ndalem të këtë çështja e regjistrimeve. Do të thonë, kur keni bërë regjistrimet e nxënësve, me siguri që i keni edhe statistikat. Kemi ulje apo rritje të numrit të nxënësve nga vitet e kaluara? Fatkesisht, Arjana, kemi ulje të nxënësve, të numrit të nxënësve. Kemi arrit që edhe si vjet të formojmë dy paralele në gjuhën shqipe, një paralele në gjuhën maqedone dhe një në gjuhën turke, me një numër mjaft të ulët të nxënësve. Është fenomen që për fat keq na përsëritet. Është migrimi ashtu e bën të veten. Kështu që na ka ardhur lista dikund, kemi një bashkëpunim edhe me zyrën e vendit dhe me njësitë rajonale të punëve të mbrendshme, ku është një lidhshmëri interesante, ku ata na lajmërojnë gjitha lindjet që kanë ndodhur për atë periudhë që duhet të përfshihen në vitin e parë. Dhe mbesoni, në listë neve na dalin dikun 50 nxënës në vitit parë, a ne kemi pranuar 28. E tash ku bëhet, ku janë të tjerët? Të tjerët o me prindët janë në punë të përkohshme, gurbeti ashtu e bën të veten dhe fatkeqësisht numri është tu na ra, por si do rrjedhim më tutje punët të shohim. Po, besoj ky problem është edhe në shkolla të tjera, jo vetëm në shkolla të tjera. Ashtu është aktuale. Shifarjana, unë disa herë kam përmend kështu edhe në mjetet e informimit, edhe në konferenca të ndryshme. Dikund vitin 2004-2005 un kam qenë në shkollën për drejtor në Sloveni. Dhe normalisht në programin e atjeshëm që kishim, ministri sloven i arsimit raportonte për një situatë të tillë që ne sot e kemi. Dhe ai kur e thonte atë se në Sloveni, në Republikën e Slovenisë, çdo vit mbyllet nga një shkollë, për ne ishte absurd, sidomos për mua si drejtori i shkollës ekonomike atëherë, ku unë kisha paralele me 45 nxënës. Dhe thëmë, si është e mundur të mbyllet. Por ja, me kalimin e kohës dhe me kolegët, sidomos të Maqedonisë Lindore, ishin drejtor atëherë, pozot relativi do vim edhe ne në këtë situatë edhe me të vërtet jemi të ardhë. Normalisht, Republika e Slovenisë ka zjetha çështje me transportin e nxënësve i bartë, ku ta di unë, por ja te ne janë kushte pak, si them, ma të vështira të shkosh në atë organizim, mirë po balafaqohemi dhe si duke do balafaqohemi edhe me tutje, pasi që kemi edhe një natalitet mjaft të ullët, migrimi ashtu e bëtë veten dhe kështu që pësojnë shkollat. Kështetimi shumë faktorë dhe besoj. Ashtu. Po, do të jetë të ndalem pak tek çështja e arsimit në përgjithësi. Si e vlerësoni, më dhënë si pas jush, ku është arsimin në Maqedoni?
Është si Fariana, është një pyetje që shpesh e diskutojmë. Mund vjen keq, por ja do ta them publikisht. Ne si punëtor të arsimit, ndoshta shumë pak e ngrejmë zënin për këtë situatë që është arsimi. Arsimi nuk është në pozitë të duhur. Unë shpesh tham, duke fillu nga njësit rajonale, po deri në ministrinë e arsimit, por edhe në qeveri. Shumë pak punohet për arsim. Do t'i eliminoj ato thënje se ja, punojmë këtë, bëjmë këtë, paguim transportin e nxënësve, literatur pa pagesë, ku ta diun, kret më duke se janë çështje politikave ditore, arsimin e kemi në gjendje të vështirë. Pse ndodh kështu? Unë ndoshta edhe në aspektin ekonomik. Me një buxhet të tillë, ndoshta që i ndahet Ministrisë së Arsimit, tash bëhet pyetje edhe Ministri i Arsimit çfarë mund të bën më tepër. Dhe mos flas tash në rangjet më të ulta, çfarë do bëjë komuna e Tearcës nëse i ndahet për sferën e arsimit një përqindje shumë e vogël. Dhe ai i shkreti Gjori kryetar si do ta ndajë atë kur normalisht shkollat nuk janë fabrika që prodhojnë. Shkollat nuk janë reparte, nuk kanë kapacitete prodhuese. Aty ne tentojmë të edukojmë, të përgatisim ato nxënës, ato fëmijë për një ardhmëri të tyre. Dhe me këto kushte, me të vërtetë është vështirë. Dhe pse e thamë inteligjenca heshtën, ne duhet ta ngrimë zonin, të ulemi në forume të ndryshme, në biseda të ndryshme, të bisedohet kjo. Nuk mund me një buxhet, tash mos nuk e kam informatën më saktë, dikun 2.3% nga buxheti i shtetit të ndahet për arsim. Unë do ta përmendi vetëm një citat kështu që e kam lexu dikun pas mbarimit luftës dytë botërore. Në parlamentin japonez ka shpërthyer një rrahje masive mes deputetëve kur ka qenë në pyetje aprovimi i buxhetit. Dhe normalisht ministri i arsimit kërkon një përqindje dikun 65-70% e buxhetit investohet në arsim. Dhe normalisht ministri tjera nuk pajtohen me te dhe fillon një zang, një rrahje që njifet në histori. Në për kundrazi këtu të ne shofim skenat të tila për gjana të kota. Mirë po tani po bëni krahasimin, ku është sot shkenca japoneze, ku është sot teknologjia japoneze, ku është arsimi japonez. Duke marë parasysh, do me thëmë, pri fillimit buxhetin që kanë dajt qeveria atërshme japoneze për investime në arsim. Dhe ne bëjmë tash krahasim çka në Republikën e Maqedonisë, por çfarë në Ballkan, se si duket edhe gjitha vendet tjera ballkanike, arsimin diçka e lan anash, kur arsimi është ai, të them, ai bazamenti, arsimi është ajo vatra prej ku do të furnizohen gjitha ministri, qeveri, udhëheqës, si të dush ta quish, aty ne kemi investime shumë të vogla. Prandaj, një konstatim jo vetëm imi, nuk është në gjendje të mirë, pasi që ende balafaqohemi me mospasjet librave, ende balafaqohemi me mospasjet të inventarit në për shkollë. Besoni edhe një segment, do të them, mos t'i lodhim edhe shqyqusit. 30% e plan programit mësimor kërkohet të realizohet me teknologji informative. Po t'i vizitoni shkollat, nuk e kanë atë teknologji informative. Të kenë ato laptop, ato kompjuter të dorës e ku ta di unë. Mungojnë. Pastaj ato me vite amortizojnë. Kjo ishte temë që unë gjithmonë e kam kundërshtu. Është një projekt që ndoshta qeveria ende mburet, ladrohet me te kompjuter për çdo fëmijë, cili në start dështoj. Dhe ende njerëz nga pushteti ende lavdrohej se kam bërë diçka të mirë. Pranonja se ajo nuk është, ajo ishte dështim. Kishte forma tjera, por nuk u konsultuan njerëzit arsimor, nuk u konsultuan njerëzit me përvojnë arsim, se si mund të zgjidhet ai problem. Dhe ne sot e kemi përsërit njëjtin problem. Shkolla disponon me 2-3 projektorë. Dhe vjen në pyetje cili arsimtar apo profesoresh duhet ta merr projektorin të zhvillon orën. Kështu që është një gjendje, nuk është e mirë, kështu të ta them përfundimisht. Për para si të falenderojmë për prezencën, cila do të ishte porosia apo apeli, do të thonë të shtoni diçka për në fund në ndonjë adresë të caktuar ndoshta? Po, Ariana, unë kështu
Ja, më jonë, ndoshta kam mjaft për u edhe në arsim. Unë do kisha dashë në të ardhmen, gjitha reforma që i planifikojnë ministrit, qeverit, që do janë dhe që do vinë, për reformat në arsim, ma te për të konsultohen njerëzit e arsimit. Ne kemi me të vërtet profesor të mrekullueshëm, kemi arsimtar të mrekullueshëm. Mund të jep një ide shumë të mirë për ndonjë punë që duhet të reformohet, qoftë në arsimin fillor, qoftë në pesëm, qoftë në atë të lartë. E dyta, ti lëm ato inatet anash mes partive politike. Unë gjithmonë kam kërku partit jo në për institucione, ashtë të theksume. Shumë pak se, shif, unë sot jam drejtor, i përkas njënës nga partit shembull, mirë po në atë shkollë kam edhe nga partit tjera. Do ishte shumë ma mirë të punohet në drejtim, departizimi dhe depolitizimi i shkollave. Me këtë do të arrijmë, besoni, t'i lirojmë edhe arsimtarët, edhe drejtorët, edhe nxënësit, se në vatër arsimore nuk ka çfarë ndodhë. Por e njëjta jo ndodhë edhe në veprimtari tjera, në spitale, në polici, në ushtri, ku ta di unë. Do me thënë, e kemi shumë nivel, ne kemi një nivel shumë të naltë të politizimit të këtyre institucioneve dhe këto ndoshta na kanë sill, duhet deshtëm për zdeshtëm, duhet ta pranojmë se jemi në çka gjendje që jemi, që ne nuk e mbajmë mend të jetë Maqedonia në një krizë të tillë. Dhe të gjithë e dim, e heshtim. Dhe nëse intelektualit heshtim, kush do ta ngrenë zanin? Zoti Ismaili, ne ju falenderojmë shumë që ndarët nga koha juaj për qenë pjesë në emisionin tonë, ju përgëzojmë për punën e deritanishme dhe ju dëshirojmë shumë suksese në të ardhmen. Falenderojt edhe juve. Faleminderit. Pra nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin. Vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.